serbe dhe të tjera të hyrën dhe të thyen çdo mundësi konkurimi që kanë mallat prodhimet shqiptare të bujqësisë dhe të blegtorisë. Si e shikoni ju këtë situatë në çpik jemi ne tani? Situata e bujqësisë shqiptare është në ditët më të këqija të saj. Viti 2023 ishte minus 0.35%, pra është hera e parë nga 2007 që kemi një ulje të tillë të bujqësisë në këto shifra. Dhe ajo që është më e keqja është se pavarësisht kësaj tendence që është në ulje, pra ka rreth 10 vite që ose është në një stagnacion me 0 pik, ato bëhet për arsye llogaritjet që e bën stati, ose është viti i kaluar e shpallur me minus. Pak po është në tendencë rëndëse. Dhe megjithëse kjo tendencë rëndëse, megjithëse ky mungesë e zhvillimit të bujqësisë, nuk ka një çësje të qeverisë shqiptare për ta mbështetur bujqësinë shqiptare. Dhe ngjarja më e rëndë që ndodhi gjatë vitit të kaluar ishte sepse u bllokua tranchi 2/3 i fondeve të pardyshit, sepse nuk e theksojmë. Shumë media nuk e theksojnë këtë fakt. Pra janë pending edhe këto këste dhe është bllokuar fare gjithë procedura për i partreshin. Është e rëndësishme ta themi gjithë procedura për i partreshin, sepse edhe nëse DG Agri Bashkimit Evropian jep dritën jeshile sot për hapjen e i partreshit, duhet skemat mbështetjes të hartohen, duhet programi për i partreshin, duhet negociata mbi të dhe jam i sigurt me bazën edhe të eksperiencës time, paktën duhen gati një vit e gjysmë, dy vite, nga momenti i hapjes i dhënjes okejt deri në momentin e pasës së grandit par ose të paras par që do vinë në Shqipëri. Që ne nuk do kemi prikon. Pra që kjo është dhe në qoftë se shihet në buxhetin e 2025-s, nuk është planifikuar. Pra jo deri në qershor, por nuk është planifikuar asnjë lek nga fondet e të ardhur nga i pardi i Bashkimit Evropian. Pra është planifikuar sepse ekonomistët janë shumë të ftohtë, nuk merren me normal ata që bëjnë merren me shifra dhe në shifrat e buxhetit të 2025-s nuk është planifikuar asgjë nga fondet e i partresh. Në kundër thënie ose në kundër në ballafaqim me këtë fakt, Serbia ka nënshkruar 289 milion bilejiste ajo shifra. Por mos haro se kjo është vetëm shifra që e Bashkimi Evropian. Po, pastaj Serbia gjithsesi jep më shumë. Se çdo shteti jep edhe një sasi, jo, jep të kjo fondet i partit, pakën 30-40% e bashkfinancon qeveria. Dhe kjo shumë shkon mbi 350 milion euro, pra që injektohen bujqësisë shqiptare. E serbe. Më falë, bujqësisë serbe, do ishte mirë, sikur të ishte bujqësia shqiptare. Tregut shqiptar. Dhe ajo që është... Ne na vim prodhime. Ajo që është e keqja kësaj, se ne nuk kemi në i gjelozi pëse Serbia ka marë fonde nga Bashkimi Evropian, është një procedurë normale. Ne shqetsohemi dhe mërzitemi pëse s'kemi marë ne. Ajo që është përkadur keq. Pra syve të abuzimeve të menajgjime të këture fondeve. Se mirë shteti jonë nuk e financon bujqësin, si që financojnë